Ka janë ato tre punë që e ki ti strikt gjatë ditës? Me hangër buk. Tjetër? Me bë ushtrime me razajf. Me rama. Endrit Muça shoutoutin këtë video, kështu që faleminderit që ke komentu i parë. Po deshe ti me fitu shoutout, videon tjetër komentoj parë të çka video. Edhe Uvezi i ka marrë seriozisht ushtrimet. Do ta shohim sa ka me zgatë kjo. Hajde shihni video. E jo, ke mirë se u taku më pet. Wow, shumë fjalë e fort, mirë se u taku më pet. Tash është një vlog i ri, ku në këtë vlog kemi me pas shumë Shumë interesant, ha? Kena me shku, kena me gjithu diçka jashtë, kena me pas shka, veç jam të pritë edhe Uvezin me ardh, edhe kush ke që? Edhe me gjithu diçka jashtë bashkë me Gjimbollin, a? Kështu që like, subscribe, që s'më me po like e kam dorën e zatë, edhe na vazhdojmë. Ja vesha papuqet e Uvezit. Me po me pa i këtë vlog, ose qëtaj kur vjesh për shkollë me zapet me papuqe, ama më të rënë ka të më thëm, ja vesh të isha të vejta. Edhe pse së mbaj kanë tamam. Po, apet super, qoj. O, vje më njerëz, tash jena bashkë me Uvezin edhe jena të dalë. Në gjithu një video për Ballkan Shedaitin. Okej, kam lë shkomarë të mahallës që thanë apart me dalë video. Edhe Sa keni këtë ka njerë, këtë, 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 këtë ka njerë. Këtë, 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 mere, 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 mere. Bravo. Kingi, Kingi! Shkruani koment Kingi! A, shko me bo? Shkruani koment, shkruani Kingi! A, let's go. Okej, rritë shka me bo, për shkruani koment Kingi edhe me bo like video. A i një, dalë të vërtinë. Sa pa herë të Okej, hajde vazhdoj. Okej, pra njerëz, një apo të puni kallë, po. Jena të shku. Demi një ven, edhe ju marrë me veti. Shka po do me ju thonë është që shkoni përdorni produktet e Shilajit Ballkan se janë tepër kualitet. Unë e vetë e përdori, edhe jam të një efekt 100%, kështu që ta rekomandoj edhe ti që e te po këtë video, është gjithë shka originale. Kështu që na shkojmë drejt i murë mi syza, fakt, se kena me morë do gjama të reja, edhe ju morë me vetë. E, Allah TV, të më përshëndet njerëz. Është një gjesi e veçantë ku të përshëndeti njerëz rrugës, ha. Kështu që faleminderit shumë krejtve, ha. Kushdo që më sheh, Pishokot që ka njerëz që po më shohin edhe po më marrë me më përshëndet se me di foto, nuk ka problem, do me thonë, pa tjetër që kam unë po më përshëndet edhe unë edhe kena me bo foto. Kështu që mos i marrë. Hajde, let's go. Okej, po njerëz, krita punën edhe të gjamat edhe të syzat, do të më thonë. Tash do të me shku ka shtëpia edhe me në skena tjera. Hajde, vazhdojmë. 2 hours later. Sali! Ez! Ez! Nga ne që i kime të qak. Ama të qaki po pedala, dhe s'me ka. Hajde po, po vesh. Ja? Po nëzë se kështë e kohë ja? Që ndërë i. Normal që nëzët? Ha? O, të më Normal që nëzët. Del në dill, i bje dilli suratit edhe thot shumë nxehtë, por normal që nxehtë ata. Nuk po dhe njëri o vera timër, herë vrante, herë dill. Po, hajde inshallah. Ej, me bo like video, nej. Like me bo. Vrrr. Qove mësove aty. Aha, i kom së që Qove mësove. U mire Roblox të lujve. Qove mësove, hezve. Qove mësove. Edhe për fundimi o kjo. Mos hati buk. Qeshka? Me salam. Suquku. Okej, pra njerëz e ku murë bardakin me ujë edhe tash jam. Tu e bu një shilajit drop prej Balka shilajitit, shilajit original. Ku ky shilajit që e kam në dorë, përdoret dhe më thonë në mëngjes edhe në drek mas buke, edhe që po s'keni më herët, unë vetë se isha të hongër buk, edhe tash do të me përdor këtë shilajitin me përzi me ujë edhe me pi. Kështu që vazhdojmë. Që qështu për shembull, që na e qismi edhe pak e up, edhe e mshelmi qëto. Veç te shilajit Ballkani, e dini a? E tash, s'na mbete sen tjetër, qysh duk në unë aty në gjatë me kamerë, nuk na mbete sen tjetër për pos, me apo, bismillah dhe me pi. Të kënaqa, pasha Allah. A e na, shihemi pas pak. 2000 years later. A, kullure. Ministria kullure. E, sa hati cager edhe e nëzera një video prej arhive. E kina incizu për Ramazan edhe kjo video i ka bo dikur një muj e diçka, edhe tash ka ardhë momenti me lancu, me e publiku, kështu që t'ja jop në një montazh mirë, t'ja jop në pak shëhret videos. Video është e mirë, po kur t'jop në edhe në shëhret, dhe la ma e mirë. Kështu që, hajde të video. A, Allah i hajre voftë. Nuk peti njeri o vera dimër. Por zë të kishi, tash o të kërsllu dilli, që në po. Masi pijet Pepsi, shkon edhe publikohet video me CSGO. A i të kuptu? Po normal që kupton. Kështu që, hajde në ta fali akshomin edhe shihemi pas pak. Do e nëze qumshtin në mikro. Veç unë e baj këtë sen. Po komento poshtë, a e ban edhe ti këtë sen. Mos me nëzej tomlin në reshov, ose qumshtin në reshov, në plot, më shtin në mikro. Teknologjia. E okej, qysh kështë të incizu një video short, edhe pa hiri e vrejta kamën. Këshirëni. Nuk e di a duket këtu në kamerë, që ku është pak kuq. Ama, i ra shtegës me kam këtu, e kup me kam edhe këtu bash te damori, te zogi kam më qani damor në funi, ja nisi mu dridh pa kam, apo shtova, s'do të me këput kam, s'ka nevojë për intervenim. Mirë da. Okej, kaloj pak kohë edhe unë jam me këto loçkomanat e mi. Tu ushtru edhe tash jena pushim ndërmjet seteve, tash kena me kry edhe do sete, edhe tëra me pushu. Ama ju, nëse pritoni mu ushtru ose nuk keni energji, përdoni shilajt Ballkanin, është shilajt i pastërt edhe ja u rrit energjinë. Okej njerëz, sa herë kur e shoh vezin, kam marak me ja bu, se s'mëson në disa, janë në telefon, janë në kompjuter, janë mësoni. Ta më thonë këto tre punë i ka kështu strikt gjatë ditës. Nëse se bën asnjënën, nuk e zë gjumi rahat, se i doli në ëndër. E tash kam me shku, apet kam i thonë se nuk mëson o ti. Hajde shkoj një ngushtë. I know. I know. Ka ju thash, a thash që njënën prej gjative tre punëve e ka kështu strikt që me e ka të obligueshme me kry gjatë ditës. Ka janë ato tre punë që e kiti strikt gjatë ditës. Pikë pari fjala strikt çka. Edhe lete shkare strikt shka. Po shka janë tre punë që i ki ti strikt gjatë ditës, që i ki për detyrë mi po gjatë ditës. Hajde, unë ju kum kallzu loçkamanave edhe është 1,000,000% e saktë. Që ato shka i ki ti me kry gjatë ditës? Me hangër buk. Tjetër? Me bu ushtrime me razajt. Po, që kjo? Tjetër? Edhe me rafi. Okej, pra njerëz, u vejzi për një meja kish nis më ushtru. Unë e menova që është të zebot, është të baj gare, Mirë po, jo, i shkon e vërtet. It's not a joke, bro. It's real. Kur ja kallzova që s'kem prindve të mi, tha po, për një me janë ka nisë me ushtru. Edhe mirë po jo ushtrime me tega, po ushtrime kështu me po sleka, barkore, sene, sa për me rozajt, sa alo s'ka i në qasi kategorie. Edhe unë s'ke në shpi, ai ja kish nisë me ushtru, kur erdha ma veç se e kish kry edhe s'mujta me ka për vlog. Nëse doni që me po Uvejzi qysh ushtron, atëherë mundësisht me komentu "Uvejz bodybuilderi". Ta ngusmi pak edhe Uvejzi. Kështu që komentoni "Uvejz bodybuilderi" edhe pa tjetër kena me pru një video me Uvejz bodybuilderin të ushtru. Dhe më mund keni po të ushtru me tega. Kështu që, hajde, let's go.